Në dy linja duhet të ashtroj këtë bisedë në këto minuta që kemi për Gjermanët. Në linja e parë është, a është e vërtet që jashtë kamerave në mbledhjen e grupit parlamentar dje, Pallatit Brigadave, Ramsi ju ka thënë atyre që Gjermanët janë vënë keq, ministri i jashtëm e tjerë i bën presion Spakut e këshuan dhe këtej, janë të vërteta këto apo jo, dhe si kanë dalë, sepse ai publikisht nuk i tha këto gjëra, bile përkundra se me Gjermanët folin me superlativa gjatë fjalimit, por çfarë ka ndodhur mbrapa në kuinta, pas kuintave, një e para dhe e dyta, pra, për të kuptuar çfarë kanë Gjermanët realisht, ku ju kanë betë qefi dhe pse e kanë këtë problem me Ramsin në këtë rajon, do shta me Vučićin nuk e di, dhe pastaj është një shkrim tjetër që siç na tha Eri në fillim, Eri Çenoj, do pritet botohet nesër në një gazetë shumë të njohur gjermane me titullin, me emrin Frankfurt Alemanie Zeitung, ku unë do lexoj vetëm përbledhjen e shkrimit, pastaj do jap fjalën Erit dhe pastaj mund të hapem tavolinë për qefin tuaj, një rrugë realiste drejt BE-s, quhet shkrimi që do botohet, nuk është botuar akoma Eri apo jo ky shkrim? Nesër. Një rrugë realiste drejt BE-s. Ne e kuptojmë shqetësimin, por zgjerimi është në interes të të gjithëve. Shkruan gazeta. Nga Edi Rama dhe Aleksandr Vučić, është nën titulli, apo jo? Ambasadori gjerman takon mirë, këto janë fotot. Kjo është e sotme Ledi, jo, kjo foto që nxorën më duket. Sot e ka takuar ai më duket. Ambasadori gjerman ka takuar këtë të Spakut. Si ishte sot? Ka ditë? Jo, s'ka mundësi. Nuk është foto e sotme kjo? Ha? Çdo që ka ardhur janë takuar me drejtuesit e Spakut. E di, po kjo që foto e ambasadori gjerman, nuk ishte e sotmja me këto? A, është e vjetër, dakor. Mirë, okay. Është 13 shkurt. Ah, okay, dakor. Çon si ka e këtij muaji është. Okej, shiko. Ky është një shkrim në gjermanisht nga kryeministri shqiptar Edi Rama dhe presidenti serb Aleksandr Vučić. Një përmbledhje e shkurtër kemi nxjerrë. Shkrimi argumenton se zgjerimi i Bashkimit Evropian, në veçanti pranimi i vendeve të Ballkanit Perëndimor, është ende në interesin strategjik si të Bashkimit Evropian ashtu edhe vendeve kandidate, duke pranuar skepticizmin dhe lodhjen për zgjerimin në shtetet anëtare aktuale të BE-s. Ai thekson, pra ky shkrim thekson realizimin duhet të jetë. Reformat graduale, konvergimin me standardet e BE-s dhe rëndësinë gjeopolitike të integrimit të rajonit të BE në vend që ta lërë ato në një zonë gri. Që shkjo tjetër tani? Të dy thonë që ne duam të bëhemi pjesë e tregut përbashkët. Korrekt është. Të dy thonë që ne duam që të hymë pa të drejtë vetoje. Të dy thonë që ne duam të jemi pjesë e Bashkimit Evropian. E thotë si kryeministri Rama, si presidenti Aleksandr Vučić. Ajnë realiti Sherfekin dhe EU, që pak a shumë është rruga realiste për shkuar drejt Bashkimit Evropian. Po pra. Në këtë kuptim, unë besoj se të dy kanë të drejtë, ne nuk po bëjmë krushqime serbët në këtë mes. Shkrimi që del nesër, sot e ka nxjerrë në Twitter Mikael Martens, i cili është një gazetar i Fazit, prej i vjetër, ka 30 vjet gati, ka ndjekur politikën ballkanike. Pse ka marrë vëmendje ky shkrim pra? Sepse këta gjermanë nuk janë bombastik, para politikë bombastik. Sepse vetë Martensi thotë që këto të dy nuk do të vinë në BE. Ajo që ne shohim është që të dy. E pra lajmi ky është. Martensi çfarë është, gazetar? Është editorialist, opinionist. Vjetrit që është për Ballkanin. Po çfarë është ky? Do të thonë është CDU, çfarë janë këta? Jo, ky është një gazetar që Ky e ka vjenë me afiliacioni çfarë është? Dakor. Jo, nuk është se mund të thuash me cilin është. Ja, do na thotë Henri. Po mbaroi Sebastian iden? Ka vite që e ndjek Ballkanin. Që në Serbi stacionuar për rreth 7 vjet. Ai thotë që ta nuk duan të vinë? Jo, ai thotë që nuk vinë. Pra është e kot kjo që bëjnë. Si që nuk hyn dot. Nuk munden. Ka disa artikuj njëri pas tjetër që Martensi vetë dhe ka pasur dhe replika në faqen e vetë në Twitter që thotë që nuk janë gati dhe nuk vinë. Nuk munden pra. Vërtet apo Stefani Shkreti? Po pra, tani ndodh një gjë në këtë mes. Për Serbi nuk e di se vërtet është, po për Shqipërinë është e sigurt djerë. Serbia është më keq se ne. Urdhë? Serbia është më keq se ne, është shumë më keq se ne. Ska ujë dhe drita as atje? Në Serbi përgjohen qytetarët edhe në autobus. Oti, po flet për këto. Sebi edhe një herë më ndiq. Në Serbi përgjohen qytetarët edhe në autobus. Sebi lere përgjimin, mo leri ato se. Të përgjohen, ka vende shumë zhvilluara që përgjohen qytetarët, nuk ka lidhje me përgjimin. Vlla, ujë drita. E gjithë pjesa e Serbisë që është në afërsitë Kosovës, që është pa ujë dhe pa drita. Le në afërsitë Kosovës, mo. Beogradi. Beogradi. Dhe më tha Novi Sadi. Po, ka ujë. Vuajnë nga këto probleme bazike që kanë të bëjnë me të vjerit, me shurën, me këto, sepse po s'folak shumë, vetëm kështu do të bëj të buzëqeshësh, se ndryshe është e pamundur. Pra, tulla, kanalet e zeza kanë hipur sipër, rrugët po bien. Uji dhe dritat ikin dhe vinë sipas qefit tyre.
Pra, këtu, vlla, standardet minimale që duhet të kesh për të bërë pjesë e një klubi evropian, nuk i ke. Dhe këto janë gjëra që nuk i them unë, i them unë si qytetar që jetoj për ditë. Dhe siç puna jeme e shohim me mira njerëz. Bullgaria i zgjidhi të njëjtë probleme për 5 vjet kur hyri në. Ashtu. Tani ne i kemi akoma. Ne i kemi. Tani ti thua Serbia është më keq se nesh. Këtë nuk të lejoj ta, ja. Po këtë se lejoj ta thuash, se sapo më thënë që Ariana, ata nuk vuajnë nga këto probleme, vuajnë nga përgjimet thua ti. Qytete të ndryshme, Serbia. Cilat qyteza? Janë qytete të cilat janë për arsye etnike. Mos u ngatro me ato më. Jo, pa shqiptar, unë s'po them me Ti the afër Kosovës më them. Në pjesën jugore dhe veriore të Serbisë, po të ngjitesh sipër në Vojvodinë dhe po të vish në këtej nga Kosova, ke qytete dhe qyteza që nuk kanë as ujë as drita. Indrit, mund ta shikojmë me këtë Serbi, po si besoj këto. Nuk i besoj këto fare valla. Nuk duhet çekuar kjo gjë. Unë nuk e besoj. Unë për shkak Vojvodina, po flet për fshatra për male valla. Mund të jenë 2-3 fshatra të izoluara. Dakor, pra. Çfarë po flet o Sebi? Ka media të tëra në Serbi, të cilat janë media ato pak opozitare që kanë mbetur, të cilat të thonë që ka fshatra të tërë që janë pa ujë dhe pa drita. Ka fshatra të tërë. Sepse ndodh një gjë çani. Ne fshatrat i kemi bosh, kështu që më dhe ato i kanë bosh. Nëse mo ti mundohesh të vësh në një shenjë barazimi Serbinë dhe Shqipërinë, pak a shumë. Serbia është më keq se ne. Është më keq se ne. Një sekondë atëherë, Henri. Jepi një përgjigje Sebit. A je dakord me Sebi që është më keq Serbia se ne valla? Po kjo duhet parë, sepse në vetvete integrimi është një proces. Çdo vend antar, çdo vend që kërkon të antarësohet në instancën ndërkombëtare do të plotësojë një sër kushtesh. Unë di që Serbinë nuk po e fusin për arsye të tjera, që s'kan lidhje fare me këto. Në vetvete edhe Serbia me kanalet e zeza dhe me këto një sër kushtesh që janë ato të nivelit demokracisë, etj. Në nivelin ekonomik mund të jenë më lart se ne ata. Po këtë po i them Sebit pra. Një sër problemesh të tjera, të cilat edhe ata nuk i plotësojnë për të bërë pjesë të patjetër se edhe Hungaria që është pjesë e BE-s, tani po ti ishte mos ishte në BE, nuk do të plotësonte kushtet apo jo. Sot Orbani për këta kabalat e BE-s është armik apo jo. Jemi dakord. Orbani në vetvete është ujku, është delezez. Është delezez pra. Parlamentit Evropian. Po për arsye të tjera. Prandaj po them, ti ikim pa nga ideologjit pra. Flasim për jetën e përditshme të njerëzve. A jemi njësoj me Serbinë apo jo? Vetë shkrimit, në analizë, pra ne shikojmë që kemi dy individ, pra Ramën edhe Vučićin, të cilët përqendrimi i kapitalit është më i madh, problemet në përfshatra janë më të mëdha, mund të ketë qyteza më të zhvilluara se ne, por Serbia ka probleme më të larta me emigracionin, ka probleme më të larta me vdekshmërinë, ka probleme më të larta se ne. Unë jam dakord që ne kemi shumë probleme. Vdekshmërinë e ka më të lartë, numrin e emigracionit e ka më të lartë, vdekshmërinë foshnjore e ka më të lartë se ne, probleme me spitalet në qyteza e ka më të larta se ne. Ka probleme më të larta Serbia. Mund të futesh pak të lutem, mund të futesh pak te këto sajtet zyrtare valla, në ku rendite Serbia i ta kuptojmë. Se Sebi nuk e shtuton ndryshe. A mund të drejt Sebi, ndoshta. Ato pak media opozitare që unë shoh në Serbi. Ato pak media. Se ikëm nga tema fare. Ato që rinë në Reddit. Ikëm nga tema, shikon merremi me anekse, në fakt nuk ishte kjo po që jemi mbledhur Sebi. Jemi mbledhur për shkrimin e gjë kësaj. Tani unë po pres informacionin do ta lexoj çfarë është. Fazi Frankfurter Allgemeine Zeitung. Do të nxjerrë nesër një artikull. E them që mos e përsërisim, dua di Henrin tani. Se Henri na i tha si lajm. Henri, çka ka ky lajm? Pse ky shqetësim apo është kod një nga gjërat që shkruhet që është kundër anë? Ajo është një analizë, pra ke kryeministin e Shqipërisë bashku me presidentin e Serbisë, si dy kampion të demokracisë dhe të luftës kundër korrupsionit. Bën një kritik të hapur Bashkimit Evropian se si këto vende duhet të integrohen për shkak të kushteve gjeopolitike që është përfshirë Europa, të përfshihen të antarësohen pa i plotësuar këto kushte. Në të kundërt, pra është një lloj kërcënimi, luan një bllov, të dy këta luan një bllov përballë Brukselit në vetë. S'kemi shkrimin, po kur analizon mund të Pse ishte duam të hyjmë në BE, duhet të jemi në BE, i lëm ishte përmbledhje kjo më. Ishte pesë rreshta që lexova. Është i gjatë, pra s'kemi shkrimin, ky është. Ja më shkrimi ja, shive ja. Gjermanisht to. Më do dalin nesër o burr të përkthehet. Po ne kemi emisionin sot. Po e kam lexuar. Edhe një herë pa, ka mundësi. Po ç'ke lexuar, na je përkthyer. Po ç'a jemi ne, gjykati jemi ne. Është pandershme që të thuash ata kërcënojnë ku? Jo, kjo është. Mësuaj fjalin kur thon kështu, kërcënojnë. Ja ta dëgjojmë, Floger të morën vesh vlla, prit ta dëgjojmë. Edhe po të kërcënon në plasti trapi. Për gjermanët, eksaktësisht për burr. Po leja ta dëgjojmë mirë. Tu kemi një analizë, pra të dy këta. Të bëjmë edhe unë vulgare, kupton? Po se jep shumë thithë gjëra me mua. Unë do të kuptoj lojën ku fshihet o vlla, pse janë zëmruar ata? S'ka paguar gjobën ky ku, po ç'a halli kanë vlla. Tjetër gjë mendoj unë, tjetër gjë më futesh ti. Jo, nuk lidhet me këshkrim. Ore edhe një herë.
Ore, gjithë dynja janë këtë vend. Flasin Shkrim lidhet me reformat. Pra, në brenda shkrimit, tani do kuptoj flitet për çfarë kanë të vërtetë. Reformat janë alibi. Të bërë antarë i Bashkimit Evropian, të cilët mund të ndërpritën. Çfarë kanë gjermanët? Kjo është blofi që këta luajnë, që këtu mund të ketë një lloj destabiliteti në rajon, nëse këta nuk antarësohen brenda kohës. Këto janë llollo. Eni të lutem, rrin nivelin tënd që je, në niveli lart. Këto janë llollo të gjitha. Janë për të hedhur his syve naive, idiotëve të dobishëm. Dhe unë nuk futem te kjo pjesë. Unë dua di vëlla, cilën kallo të gjermanëve ka shkelur Ramsi ose Balluku në këtë rast, që ata janë bërë kajtë e egër, sa që dhe ai vetë, që ose është e vërtet, ka qenë detyruar dje, të thotë vetëve që ata po na bëjnë presion. Dim të themi 1-2-3 raste. Po të përgjigjim me pyetje, pra sa kompani gjermane apo kompanitë Bashkimit Evropian po bëjnë investimet mëdha në Shqipëri, sa kompanitë mëdha europiane dhe amerikane po u përfshin në projektin e portit Durrësit. Pra u përjashtun të gjitha kompanitë më të mëdha. Sa italiane janë, dhe pse nuk është italiane? Të thash, ka mundësi ta ndalojmë çik, ta lëm të flasim pastaj. Mund t'i bashkëlim këto progres lutem? Kjo flasësh ti nuk do ndryhej. Harrohen pastaj. Jo, nuk harrohen, e gabim. Sa kompani të armatime, të prodhimit të armativeve, që janë vend anëtare të NATO-s që kanë suportuar Shqipërinë edhe në proceset e integrimit, po edhe në proceset e zhvillimit ekonomik. Duke dhënë edhe, ne kemi qeveria biznes, si biznes apo. Ne kemi përfituar taksat e europianëve, por ne nuk i kthejmë asgjë pas, sepse kjo është biseda që më duhet. Kjo është biseda që më duhet mua më valla. Gjithë fjalët e tjera, jo lollo. Demokracia këto janë bullshit më valla. Sigurisht më. Mua si ka mundësi që ju s'na bëni dot analizë më valla. Jo më larg se sot një investitor. Kjo është çështje interesash financiare, më asgjë më shumë, vetëm para që lëvizin janë më burr. Investitorë rëndësishëm amerikan kanë qenë takime me ambasadorin gjerman, ku ambasadori gjerman i ka shprehur kritika shumë të mëdha ndaj qeverisë, ku investimet gjermane, pra kompanitë gjermane, kanë frikë të vinë të investojnë këtu për shkak të klimës politike, ekonomike dhe gjitha tjera. Prap janë fjalë të përgjithshme. Po çfarë do më... Çfarë si ka dhënë ky morbur? Papaxhiu i gjatë morbur. Ç'kan kërkuar ata të shkretë dhe ky si Adam morbur? Po pra një tërë projekte është të mëdha në fushën energjetikës, në fushën infrastrukturës. I kanë kërkuar ata? Po tashi kur flitet... Eri, kemi listën e vëlla. Po tashi s'mund përmend listën këtu. Po pse s'mund përmend listën? NATO... Vetëm në Shqipëri kanë frikë për këtë gjë. Ata japun më. E keti listën? Po patjetër. Mbaroj një herë. Gjithë ato që thotë Henri, qeveria jo më larg se një javë më parë bëri publike dhe atë korridorin 8 si infrastrukturë kritike e NATO-s. Po e gjithë kjo infrastrukturë kritike, pra që është rruga, është pa port. Pra Shqipëria sot nuk ka port, realisht. Dalje në det nuk ka, sepse porti Durrësit po përdoret për real estate, për ndërtimat. Porti tjetër do hypër në për kanale hetimesh, edhe Shqipëria do mbetet pa port. Do mbetet edhe Kosova dhe bazat ushtarake amerikane pa port, dhe kjo do ketë ndikim drejt për drejt edhe me vende anëtare të tjera të NATO-s që janë në rajon. Pra problemet janë të tilla që prekin sigurinë kombëtare, jo vetëm tonën, po sigurinë kombëtare dhe të vendeve të tjera. Skandali që nolli me Akshin, skandali me Akshin është problemi kryesor që kanë gjermanët. Me Akshin? Patjetër. Po pra, jam në fund e the një emër. S'kani çfarë kanë me Akshin gjermanët e ri? Të lutem vazhdo. Janë të gjitha të dhënat aty sensitive, të cilat kanë qenë në dispozicion, po jo më bëhet fjalë për... Po çu plasi atyre për zonat tonë? Antari NATO-s. Le të dëgjojmë se më duhen info më burr, më duhen info ose drejt. Kartën e identitetit tënde apo se me këfleju në darke. Nuk bëhet fjalë për këto të dhëna, bëhet fjalë për dhëna sensitive, të cilat prekin sigurinë kombëtare të vendit tonë dhe vendeve të tjera, që janë anëtarë. Që do me thëmë vëlla, po të kesh ato, ti merr vesh se sa agent të kësaj, si quhet kjo gjermanismë vëlla, shërbimi sekret. Po vinë ata që përgjojnë këtu më Boroti o çan, po nuk janë te i Albania ata bursa na lujte menshë burr. Nuk janë i Albania agentët gjermanë se na habitët të sot nuk funksionon në Albania. Nuk punon në Albania. A do emra ti më? Nuk ka lidhje me Albania. Po një sekondë, se ma tha Akshin tani, më do rim pak te Akshi. Rrim. Një nga problemet kryesore që kanë ngritur gjermanët është pikërisht kjo. Dosja e Akshit është problem sensitiv për interesat e tyre. Dhe kompanitë më the disa kompanitë të tyre që nuk kompanitë gjermane të cilat nuk po lejohen të vinë të investojnë. Po ajo që ishte në fillim, që ishte në portën e Durrësit që u prish kontrata. Po, është në gjyq, vazhdon, më duket se ato kanë shkuar në arbitrazh. Ka shkuar në arbitrazh, nuk kanë mbaruar akoma. Janë larguar nga Shqipëria me vendim. Po se ju pret kontrata në mes aty. Me vendim arbitrar nga Ministria. Për këtë Elabarin. Sigurisht që pra për interesa të projekte të cilat janë makineri të mëdha të pastrimit parave, janë po dëmtohen interesat
afatgjata të Shqipërisë dhe shqiptarëve. Këtë të fundit, po mos ma thuash... Po dakord, mund ta presim. Po nuk ju ruhet atyre për shqiptarët dhe Shqipërinë më burr. Prandaj po them, më thua interesat e tyre, o Henri, të lutem. Dakord, se unë kur përmend interesat atyre edhe interesat tona. Ja, Henri, po që ta kuptojmë interesat tona ne, do të kuptojmë ku kryeministri ynë i dashur, super papaxhiu, mashtruesi niveleve të papara, dakord? Edhe pse kote fundi ka filluar të lëshoj të merre nga goja, fjalimi i djeshëm ishte një halucinacion brillant. Thoshte vetëm budalli që gjithkohon, po s'ka faj shkreti. Me gjithë të halë që ka, kupton? Kuja u ka prishur këtyre, këtë dua unë të kuptoj në këtë emision, dhe ata që na dëgjojnë, vlla. Po të fusin këto fjalit që interesat e shqiptarëve, interesat e NATO-s e këto thuen nga e hëna në të Inter, gjitha emisionet e tjera dhe të vjen për të vjellë. Po t'jap dy indice të tjera. Mua këtu më duhen, mua bete që se kemi info konkrete, vlla. Në javën e kaluar, ti ke një postim të kryetarit grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulant Ballës në krah me ambasadorën amerikane, me zonjën Van Horn. Ai deklaron që Shqipëria duhet të hapi rrugën për investimet edhe ardhjen e kompanive amerikane. 3 javë më parë, në vizitën që ministra e asaj kohe, ministra e jashtme, pra Spiro Pali, bënte takim zyrtar me zyrtar të lartë të departamentit të tregtisë, ata i kanë kërkuar në mënyrë specifike që të vi lajmi në shefat e saj, pra një shef që kishte të lejohen kompanitë amerikane dhe interesat gjeostrategjike që kanë lidhje drejt për drejt me atë që quhet sigurinë energjetike, që është pjesë e agjendës së Trumpit, që kalon nëpërmjet Shqipërisë dhe përfshin gjithë rajonin. Pra deri më sot, që kjo qeveri e ka bllokuar. Nuk e di, do shikojmë në javët e ardhshme, në muajt e ardhshëm, nëse kanë marrë mesazhet e duhura dhe do ndërmarrin dhe veprimet e duhura. Do më shumë. Unë nuk pushoj, mua sa më shumë të japë ka që mirë, dhe sa më konkretiste, unë e kuptoj ti flet me kode. Edhe unë të respektore, se ndoshta ti e di më mirë se unë, dhe ti e di se çfarë duhet thënë me kode, çfarë jo. Patjetër. Dhe unë do doja që të mos flisim me kode në këtë dreqë emisioni më burr, sepse do të bëj diferencën. Ky emision prandaj bëj diferencën nga të tjerë. Të tjerët flasin bullshit, flasin vetëm për parime, për gjëra të cilat duhet të dëgjojnë idiotët, sepse ju mbushet mendja, ndërsa ne këtu kemi tjetër, s'kemi atë target fare, ne kemi targetin për të thënë sa gjëra që nuk i thonë të tjerët. Përmenda ministrin e mbrojtjes, që ka një problematik, ku preken interesat dhe drejt për drejt disa kompanive. Po, përmendë edhe Roni e Feti, po prek interesat fantastike me amerikanët. Nuk është vërtet kjo. Po pse është vërtet e që thua ti? Po ndoshta kam bazë informacione më shumë se... Po ndoshta se ke, pra, kjo është thelbi. Okej, kohë do e tregoj. Jo, ai mund të ketë perfekte me disa amerikanë, jo me disa të tjerë. Jo me disa, po nëse. Janë disa Amerika. Tani para se të vetet e sebi, se dua ta lej ndritin në fund që të ma... Unë do të flas të ma mbylli këtë si fabur gjermanëve, të duhet të dëgjojnë ndritin gjithë, pastaj të ma mbylli. Jo siç dua unë, vlla. Jo siç do. Siç duhet të bëhet një emision normal në Shqipëri, vlla. Vërtetë më do t'i them me emra. Më thuaj, po. Edi Rama i hypte avionit nga Emiratet në Stamboll, shkonte edhe në Washington. Tani Edi Rama të gjithë paratë e mëdha, aq para sa kemi nese, ne nuk kemi dhjam të madhe. Nuk jam pak për një vend si Shqipëria, valla. Ja ka dhënë Emirateve, lindjes. Rama i ka dhënë para? Se nuk po të kuptoj. Aeroportin më burr, aja ka dhënë Alabarit. I ka dhënë koncesionet. Apo që janë halle tani çka Gjermania. Po të them që ku janë prish interesat e gjermanëve? Po pra po interesat janë prish te parat. Te koncesionet. Po kjo dihet, puna është kush na i thot dhe cilat. Ja po ta them unë më portin e Durrësit e kanë marrë Emirat. E tha Henri, na thonë gjë që sa Henri, vlla. Tigrat i kanë marrë amerikanët. Kush? Tigrat. Tigrat në Jo Vlorë. amerikanët, më jo s'kan marrë amerikanët, i kanë marrë një kompani ku punon sot Jurikimi. Shite ka amerikanët. Jurikimi doli kush janë tigrat? Janë të dy. ExxonMobil. Nuk ka lidhje. ExxonMobil janë ata. Kompania që është në pronësi të tigrave të Vlorës. Nuk ka lidhje me regjistruar në Delaware që është ku regjistrohen kompanie, pra një zonë. Pra s'është ExxonMobil fare. Nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje me amerikanët. Po janë amerikanë, por administrata amerikane ka lobuar e ka trumbetuar. Apo jo ajo e administrata, keqja. jo administrata, jo. Ka një individ Është Soros. këtë lidhje me administratën, të cilët ka privat. kush individi? Kush individi? Po emra këtu. Pra që mund të ketë lobuar me atë. Ajo nuk ka, ajo kompani. Tani këto i ka bërë Soros, apo jo? Jo, nuk flas për Po se Soros. kaq është tani, kjo është banale, domethënë,
Dje kur ishte administrata e Bidenit ishin të qi, Që shkon luginën e Jadarit, projekti kanë ngesur për herë dytë. Ajo është një Cila është luginë e Jadarit? ka lidhje më e kupton, domethënë kjo është histori kot, Amerikanët dhe Amerikat. Kjo është histori Amerikanët dhe Amerikat. Dje ambasadori amerikanë thoshte jemi ne. Ti thua jo është jurikim vetë dhe dikush tjetër që s'ia thu dot emrin se ti je diplomat. Dakor, ruaj diplomacinë, lër mua të vjell. Tjetra, francezët kanë marrë këtu. Se kanë marrë voltaik. Por kush po thot francezët këtu një herë më dha? Ne kemi të gjermanët më burr. Mund të gjën çfarë po them, kanë marrë të gjithë dhe gjermanët s'kanë marrë asgjë më burr. Këtë po them. Ç'kan kërkuar pra që s'kan marrë? Po s'kanë kanë kërkuar secilën prej këtyre dhe s'e kanë marrë. Sepse Rama është i fiksuar tani vlla me Emiratet e Bashkuara, me vendet arabe andej, sa zanin kush ç'a janë ata që po e bëjnë. Është dhëndri Trumpit me ca sirian arabe më se thash. Pra të gjitha pasuritë e mëdha publike, veprat e mëdha publike apo koncesionet e mëdha. Ti thua Ramsi e ka dhënë të tjerëve, gjermanëve jo. I europianëve për përjashtim francezëve që kanë marrë sa gjëra, asgjë fare, zero. Ramsi, zero. Është lidh me lidhjen e mesme. Dhe prandaj thua ti gjermanët janë mërzitur. Po patjetër mo. Ekonomi pra para. Kanë dorë gjermanët e rrëzimi i ballukut? Ka gjykata kushtetuese, jo s'kan. Pse e thua me kaq siguri më burr? Po nuk kanë mo. Se po ti ishte që kishte, do e kishin bërë përpara dhe nuk shkonte çështja as në gjykatë kushtetuese. Pra kufinin të thana Edi Ramës, dhe Rama thjesht tërhiqej balluku, nuk bënin betejën e tyre dhe nuk vazhdojnë të bëjnë betejën edhe sot që të fusin edhe si institucione kushtetuese Këshillin e Ministrave e tjera me radhë. Pra po të ishtin gjermanët në ofensiv në këtë drejtim, nuk do kishin ndodhur fare beteja dhe nuk do vazhdonte beteja. Ti thua janë gjermanët mbrapa këtyre të gjithave, këtyre sepse ai Ramsi dhe besonte që ka thënë dje që ministri i jashtëm gjerman ka i bën presion Spakut. Se grupi, apo se ke si info? Çudiq se ke ti si info. Nuk e kam si info, sepse Ramsi, kur është për të dhënë porosi të tilla, nuk jep porosi 100 vetat. Mjafton 1. Dhe ai njeriu që mos ishte porosia i ka folur hapur, me sa duket se ka mbajtur më nerva. Që ka lidhjen, jo, që ka lidhjen me gjermanët është Taulant Balla, që jemi me aq. Tau që ka i gjermanëve. Tau. Po jo, nuk e kam seriozisht. Me ato, me grupin e partive si motra. Është vërtet Tau i lidhur me gjermanët. Taulanti. Se ti je shef marrëdhënie me jashtë. Personi që merret me aspekte diplomatike, pra ai është personi që shkon në Parlamentin Evropian. Sa gjuhë flet Taulanti? Flet shumë? Do të flasë gjermanisht? Ka studuar rumanisht, që do të flasë edhe rumanisht, anglisht patjetër. Flet dhe rumanisht? Me sa di unë, po. Sebi, të lutem, mik tani nga Serbisë, se nuk merr informacioni, e kërkova, merri vetëm Serbia ka litiumi që përmbushte 95% të kërkesës së BE-s që aktualisht e importon nga Kina. Merri një mesazh, por çon si ka. Ik nga Serbia, valla, dhe për shkrimin nuk kemi shtemi se nuk e dim se çfarë do shkrimi. Vetëm nëse njëri do na japin një gjë më shumë për shkrimin e ri. Para se kaloj të indriti. Bëra një analizë thjesht, pra që është ajo e gjitha, pra da janë bashkuar ato bashkë, se nuk ka asnjëherë as kryeministri, as presidenti i Serbisë të bëjë analizën në mediat. Ajo është pra një lloj blofi kërcënues, ka luajtur blofin me europianët, që nëse juve nuk na antarsoni. E ka bërë Ramsi, ka që e bërë Ramsi atë punë, po. Po, këtë rallë janë bashkuar bashkë si luftëtar të demokracisë. Dhe nëse nuk do na antarsoni, pa i plotësuar kushtet, ne rrezikojmë edhe mund shtyen edhe ka lidhje të drejtë për drejtë me reformat që vetë kryeministri ka ndërmarrë për këto ndryshimet kushtetuese që kanë lidhje me reformën drejtësie. Pra trosh muhabeti, lajmi është ky vëlla Ramsi, po e ka kohë që po e ka hequr maskën, tani dhe do dali do flasni hapur apo jo. Pra po ju bën shantazh hapur këtyre. Ose po i kundër shantazhon. Me që ata po e shantazhojnë, se s'kan marrë këto që thanë, ky të vëlla ka vendosur dali hapur. Ka byth, do ketë byth ti rezistoj thua? Po ta shikojmë. Se ky është problemi po. Do e shikojmë. Sepse unë atë pres, më në fund që edhe gazetarët e shkretë të çlirohen dhe të flasin hapur o burse ngerën me slogane, kupton? Sikur ai të dalë dhe flasni hapur, ja ç'kan gjermanët me mua, ja ç'kan filani me mua, ja ç'kan filani me mua, do ishte një perl. Do ishte perl. Kur ty të vjen kryetari i Komisionit Jashtëm të Parlamentit Evropian, që është gjerman, eurodeputeti McAllister dhe flet hapur. Dhe të vjen eurodeputeti. Jo, më ke dhe tjetrin, e kemi ne. Jo, më e kemi ne, e ka ledhjo, ja shikoj. Në verë pritet kaloj një rezolut tjetër. Vina ta, po ata nuk takojnë as kryetarin e opozitës. O Ledhjo, e ke besoj atë videon, apo jo? Videon e Komisionit e Jashtëm të Parlamentit Evropian. Ndërkohë që Ramsi po mbante fjalim dje në atë,
një nga këta bashkë me Makellisteri, një nga këta ka folur i ka rënë Shqipërisë shumë fort, edhe qeverisë. Ja. Daler ishën takim. Ledio, beso se e ke marrë apo jo? Ta kam quar, e ke të zëllë ja, Ledio? Ja ta kontrolloj. Shivje qitë, lutem se më duhet pa tjetër. Sep dhe pasaj Indriti. Unë mendoj se çështja është pak më ndryshe. Sepse Rama po i thot, hajde bëjmë tregti dhe merr çfarë duash, dhe mos më luaj politikisht. Dhe gjermanët po i thonë, do flasim politikisht se tregti bëjmë kur të vish në Bashkimin Evropian. Çfarë po ndodh? Një rrugë realiste drejt Bashkimit Evropian, që e ka shkruar bashkë me Vučićin, ka kohë që të dy këto kërkojnë që të bëhen pjesë e tregut Bashkimit Evropian pa pasur pasoja politike për secilin prej këtyre të dyve. Bashkimi Evropian ka marrëdhënie tregtare me shumë vende të tjera të botës. Bashkimi Evropian ka marrëdhënie tregtare me Turqinë. Turqia është një vend që indekset e demokracisë ka shumë të ulta. Dhe në krahun tjetër këto i thonë, na lër ne të bëjmë çfarë të duam këtu brenda dhe eja të bëjmë vetëm tregti. Një kompani gjermane për shembull vjen këtë vit. Janë bërë letrat, kompani shumë e rëndësishme gjermane hyn këtë vit. Tani çfarë ndodh në këtë mes? Pikërisht nëse gjermanët apo francezët do të pranonin këtë që thot Rama me Vučićin, indekset e të gjithë kësaj situate që ne kemi aktualisht do të ulen shumë e më shumë. Pra nuk do të ketë më as edhe një lloj personi i cili të mundet të konkurojë më me Ramën. Në këtë kuptim, loja dhe filmi që është duke luajtur kryeministri Edi Rama është po e njëjta gjë që luante me nismën politike që nisën francezët, që e fuste Shqipërinë në të njëjtën zyrë paradhom me Moldavinë dhe me çdo vend tjetër për të futur në Bashkimin Evropian. Pra kryeministri Edi Rama është i gatshëm të mos përmbushë asnjë kusht, dhe i thotë evropianëve do i përmbush të gjitha kushtet që ju keni, pra për të bërë pjesë e këtij tregut përbashkët, doni ju t'ju japni një koncesion. Çfarë koncesionit doni? Doni ju gjysmën e një fshati? Ja u jap. Po ç'kan gjermanët atëherë? Gjermanët duan të bëjnë dialog politik, sepse aktualisht që flasim, problemi në Ballkan është mbyllja e Adriatikut për evropianët. Pra po e deshe teknikisht, si e shoh unë. Si nuk e kuptova këtë sebi. Po qëse do flasim teknikisht se çfarë është duke ndodhur, evropianët duan që të ndërtojnë koracatën e sigurisë në Ballkan duke mbyllur Adriatikun. Si ta mbyllin, shkuptim? Kur të vinë sovjetikët përballë italianëve shekullin e kaluar, Adriatiku ishte i pambyllur. Jo kur të vinë, kur erdhën do të. Kur erdhën. Tani mund të dali mali i zi dhe të sjellë kinezët, sepse Donald Trump ka thënë në një intervistë në 2016, nuk hym ne në luftë për malin e zi si NATO. Po ta marr si kazus në këtë mes. Tani çfarë të ndodh? Evropianët, duke e ditur që NATO do të riformatohet në 5 apo në 10 vitet e ardhshme, po thonë një gjë shumë të thjeshtë. Duhet ta bëjmë liqen të brendshëm Adriatikun. Me Jonin do merren me Greqinë dhe me Mesdheun do merren dhe me Turqinë, me Mesdheun, dhe këtu duan të mbyllin të gjithë Adriatikun. Kjo është çështja kryesore që kanë evropianët në këtë mes. Dhe evropianët diskutojnë teknikisht me çdo që kanë përballë. Tani kryeministri Edi Rama po i thot, hajde flasim për lek dhe të mos flasim për politik. Këtë është duke i thënë kryeministri me anë të këtij artikulli. Çështja është që duhet flasim për politik, se për lek flasim brenda Bashkimit Evropian nëse shkojmë. Dhe çështja është që duhet zbatohen ato reformat që të ketë edhe para, të ketë edhe demokraci në të njëjtën kohë. Por Rama dhe Vučići janë të dy si vlezër binjak me njëri tjetrin, ku Vučići është 3 hapa para për të qenë motamo si Lukashenko në Bielorusi. Rama po e ndjek nga mbrapa, sepse në qoftë se ndryshon 242-shin dhe e kthen në orkestër filharmonike Spakun, në qoftë se prek edhe instrumenta tjera brenda kodit penal dhe kushtetutës, me ndryshimet kushtetuse që do të bëj, nuk ka më njëri, jo vetëm ta hedh nga pushteti. Po Partia Socialiste e nis pushtetin 45-ën dhe e përfundon 2745-ën. Këtë do të bëj kryeministri Edi Rama. Prandaj është kaq e rrezikshme situata që jemi sot. Faleminderit Seb. Indrit, pasi dëgjove të gjithë, Enrin, Sebin, Flogertin, mund të bësh analizën tënde lidhur me këtë që tham? Pra çka kanë gjermanët sipas teje? Unë mendoj kështu, po ta vësh re, Gjermania ka një ekspansion drejt jugut, pra ka Kroacinë të vetën, loboi dhe shpalli Serbinë shtet genocidial në OKB, pra duke i bërë shantazh dhe në fund i mori dhe atë litiumin.
ka Maqedonin vetën, ku fut duart aty dhe çoi Albin Kurtin për të rrëzuar Aliametin nga skena politike. Edhe në Shqipëri kërkon që të krijojë një vasalitet total politik për t'i kontrolluar politikisht. Pra ju e patë çështjen e Greqisë, se zgjidhi Gjermania. Ishte aktori kryesor në krizën greke. Apo krizën e 2000... Pra, Gjermania ka ndikimin në Greqi, në Bullgari, në Maqedoni, kërkon Serbi, në Kosovë totalisht, ku ka quar Hashim Thaqin dhe Kadri Veseli në gjyq të Hagës për të pasur vasalët total politik që ka sot në Kosovë Albin Kurtin dhe Vjosa Osmanin, kërkoj diçka për Gjukanovićin dhe për të gjitha shtetet e Ballkanit. Pra shkurt Gjermania kërkon një ekspansion dhe ju kërkon liderëve të Ballkanit vasalitet total. Pra që ka mitë atere, legjendë urbane kjo që janë Amerikanët në këtë zonë? Ka diçka, Amerikanët konkuruan me Gjermanët me 2 projekte. Projektin e procesit të Berlinit dhe të Ballkanit hapur. Hera parë, kur është prishur Edi Rama me ta, ka qenë për kraja e nismës së Ballkanit të hapur. Sepse konkuronte drejt për drejt procesin e Berlinit. A ne do të shohim një Gjermani edhe më të fortë dhe më prezente në vitet e ardhshme, dhe unë besoj totalisht atë që Edi Rama ju ka thënë që ministri Gjerman i bën presion SPAK-ut, sepse SPAK-u është instrumenti me aksione i Shteteve të Bashkuara dhe i vendeve europiane për të pasur ndikimin e tyre në Shqipëri. Ekziston një libër i bukur që quhet Principata Shqipëri, është vetëm 80 faqe dhe nuk është libër, është raport i shërbimeve sekrete austriake të fund viteve 18-20, diçka e tillë. Dhe thotë që Austria dhe Italia e krijuan Shqipërinë, por kishin rrezik ta vdisnin dhe ta shkyenin në luftën për konkurrencë se kush do ta dominonte. Tani ne kemi një rrezik që në këtë luftën për dominancë të gjermanëve dhe amerikanëve, të kemi disa probleme tonat në luftën e vazhdueshme politike dhe në mungesën e stabilitetit. Ti thua, pra me fjalë thjeshta i të kuptojnë dhe katunarë mi fundi që po në ndjek tani, edhe pse ne s'kemi katunarë, zërnisht kemi njerëz të mundsh që në ndjekin, ti thua që ka luft gjermano-amerikane... Sigurisht ka një rivalitet për Ballkanin, nuk është çështje Shqipërisë. Por them Shqipërinë tani unë Ballkani pa Ballkanit, patjetër. Turqia pretendon, por nuk është aq e fuqishme për të kontrolluar Ballkanin dhe dalim tek Si tregti s'është kej Turqia. Tregti ka invazion politik, pra Gjermania nuk po kërkon tregti, po kërkon vasalitet total. Dhe po ta shikosh politik. Ç'më thënë nëse s'ka tregti në mes, ç'është vasalitet total? Kërkon vasalitet total politik, ushtarak, në shërbime, në spionazh, kudo ku ka nevojë për ta pasur në kontroll total. Shikoj politikanët e rinë Maqedoni. Pushtim. Pra është larguar. Ti thua që një vend që të ketë total kontroll, që të ketë kontroll total me një vend tjetër, ti mendon që nuk ka rëndësi ekonomia, pra mund të ketë kontroll. Ekonomia është brenda. Ekonomia është brenda, po i more vasalitet total, i ke marrë dhe ekonominë, dhe shërbimet, dhe shtetin, dhe liderët politik për dekadat e ardhshme. Ky quhet pushtim modern. U godit për shembull Ali Ahmeti, një lojtar që luante politikisht, në favor të disa njerëzve që nuk luajnë politikisht dhe nuk kanë kapacitet për të. Ose gjermanët kanë investuar mbi në veriut. Po pra. Kanë investime të forta gjermanët atje. E kam fjalën këtu. Tani po flasim për një vend si Shqipëria. Shtetet kanë projekte, nuk kanë projekte për vende si Shqipëria. Në samitin e Selanikut vitit 2003, vendet e Bashkimit Evropian kanë piketuar Ballkanin perëndimor si vende potencialisht të antarësueshme, që do të thotë vende ku potencialisht këto shtete do të ngulin flamurin dhe do të kenë dominancë totale politike, ekonomike, në shërbime dhe kudo, sepse Ballkani nuk është do si do. Pra në kuptimin gjeografik është një pikë kyçe në rrugët e tregtisë midis Europës dhe Turqisë dhe Azisë pjesës tjetër. Pra nuk kërkohet thjesht si një baçe për të mbjellë domate. Dhe kompanitë që përmendën që janë larguar këtu, nuk janë kompanitë të parëndësishme që janë larguar në portin e Durrësit. Pra janë kompani historike gjermano-belge, edhe mos qofshin drejt për drejt gjermane, janë pjesë e sferës i interesave dhe gamës e interesave që promovon vetë Berlini, po themi kështu. Dhe në këtë drejtim, Edi Rama kërkon të luaj politikisht, pra kërkon të jetë lojtar politik, dhe këta nuk duan të lejojnë që të jetë lojtar politik. Pra nuk duan të lejojnë atë sovranitetin biznes dhe në interesat e veta, dhe sovranitetin penal, për të cilin liderët e Shqipërisë kanë luftuar shumë, pra për sovranitetin tjetër kanë thënë që nuk ka problem, Shqipëria 1 euro,
Ndërsa për sovranitet penal kanë qenë të angazhuar për të thënë që gjyqtarët dhe prokurorët mos na i lëvizin. Atëre një sekundë, atëre ti thua Ramsi do të bëhet, pra, Do të ruaj pavarësinë e një sundimtari lokal. që të luaj me të gjithë. Po, kërkon të ruaj pavarësinë e një sundimtari lokal, që ta kuptoj dhe katunari më i fundit, si statu, është sikur një kryetar bashkie në Vlorë ose në Shkodër, kërkon të bëhet faktor për t'i rezistuar dhe për të negociuar me kryeministrin. Pra nëse i mbani mend ju, kur edhe Edi Rama hoqi këta kryetarët e bashkive të tipit Shpëtim Gjika që i shikonte si burra të fortë, dhe zgjodhi këta që i shkarkon me telefon. Pra këtë kërkon dhe Gjermania, kërkon ulljen e nivelit politik sa më pak autoritare dhe njerëz që luajnë, kanë korridorin për të luajtur në mënyrë në thonjza sovrane dhe autonome, dhe për të ngjitur pastaj njerëzit. Mos është do të bëjmë, mos është do të mbështesim Ramsin në qoftë situata kështu më. Jo, ne mund ta mbështesim të Ramën nëse pra ideja është më mirë të pallohemi me të gjithë. Ta kemi përgjigjen. Po të jemi autonom, se ta pëlloj vetëm njëri, kjo është ideja. Ne mund ta mbështesim Edi Ramën nëse këtë sovranitetin që kërkon nga strukturat mbikomtare, do ta kishte përdorur për të rritur standardin e jetesës së njerëzve këtu, për ta shpërndar më mirë pasurinë këtu, pra brenda Shqipërisë, për të forcuar disa struktura të shtetit këtu brenda dhe për të pasur ne atë mirëqenjen që ty si Arjan Çanit mos të duket çudi kur Sebi thotë që Serbia është më keq se ne. Pra nëse Rama do ta kishte bërë këtë dhe sovranitetin liderët ton politik do e kishin përdorur për të rritur një nivel mirëqenje dhe dinjiteti në Shqipëri, parësi tek lagja ku jetojmë na duket vetja më pak dinjitoz nëse kemi kosha plerash dhe rrugë të pashtruara, nëse do ta kishte bërë Edi Rama këtë me shtetin ton, ne patjetër që duhet ta kishim mbështetur. Mirë, por nuk e ka bërë këtë. Shpërndarja e pasurisë në Shqipëri sot. Mërzia atyre nuk ka lidhje me faktin se ç'bën Edi Rama këtu. Jo, kjo është ndjenja jonë, meqense thata duhet ta mbështesim Edi Ramën. Po pra, ne mund ta mbështesnim vetëm nëse do ishte një sundimtar i ndritur, do thuash. Jo i ndritur, një sundimtar i talentuar për të ndarë pasurinë. Po pra, në këtë kuptim i ndritur. Për të ndarë pasurinë. Atëherë në këtë kuptim, kur nuk je një sundimtar i mirë për vendin tënd, dhe vinë Gjermanët dhe kërkojnë të bëjnë vasal 100%, edhe popullit tënd nuk i vjen më keq, siç ka ndodhur në shumë raste kur popullsitë të caktuara kanë shkuar janë bërë edhe me pushtuesin e huaj sepse kanë urryer sundimtarin e tyre që ka rrahur dhe ju ka vendosur forca. Pa dashur të relevizoj të gjithë në këtë që tham. Duke qenë se është fundjavë. Është e premte sot apo jo? A mos inati gjermanëve përmbitet thjesht te një fjalë më valla. Lidl. Ato do hynë këtë vit. Por do hynë kanë hyrë, janë bërë letrat dhe do hynë këtë vit. Pra tani të shohim, momenti që do hynë Lidl, do jenë kaq të inatosë gjermanët siç janë tani. Nga tregu ca nga këto i shef këto që na sillin produktet skaduara. Fitore madhe, ti nxjerri të gjithë. Do i nxjerri ca nga. Nxjerri këto. Do na tregoj se janë papazhin të tmeshëm. Përplasja e parë që ka ndodhur me gjermanët i Edi Ramës është në momentin kur është diskutuar për atë projektin e famshëm në midis Kosovës e Serbisë, që u diskutua edhe për shkëmbime kufish. Aty ka qenë përplasja e parë. Lidl, për ata që nuk e dinë Sebastian çfarë kompani rrjet SBA-s. Thash për Gjerman, nuk thash Amerikan. Ka Lidl Schwarz, un Lidl Rot. Tani Lidl është një kompani supermarketesh. Ma vjen një mesazh që më rikujton se memoria ime është Schwarz, është Lidl i zi dhe Lidl i kuq. Është një kompani. Lidl i zi është e sigurt. Janë bërë letrat, ka hyrë. Janë bërë letrat. Po ndërton stabilimentin Durrës. Ka hyrë de. Në Durrës është? Në Durrës ka një stabiliment që ndërton qendrën. Se do jetë Tiranë. Qendrën e madhe do jetë Durrës. Pastaj do jetë gjithë Shqipërinë. Dakor. Ajo pjesa e lidhës, pra si është shpërndarje se të ndërprerë, pra nuk bëhet fjalë vetëm për Kosovën, për Shqipërinë, po ato janë investime sipër në Kosovë, në Malzi, në Serbi, në Maqedoni. Pra është një mënyrë e të bërë diplomaci dhe të vetë gjermanë. Edhe në regjimin ton po e bëjnë. Ka një gjë, do e të ndalesha në një pikë për një... Ndalo se pastaj kam një pyetje për ty. Okej, një minutë. Prej 7 herë. Nuk po e mbaron. Jo, herën e fundit se të preva, e lash se. Jo ti jo. Dëqofse do të shohim një shtet. Se është më i urti prandaj. Që përbëhet nga territori, popullsia dhe institucion. Shtetin shqiptar e ka në dorë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë në dorë 3 institucione të kyçe që përbëjnë çdo lloj shteti. Që e para është shërbimi inteligjent, i dyti është prokuroria që është organi i akuzës dhe i treti është mbrojtja. Pra ne të treja këto aspekte dhe diplomacinë i kemi totalisht në direktivën e Washingtonit. Nuk ka as edhe një lloj problematike sot midis Washingtonit dhe Berlinit
përfutjen e Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Shqipëria dhe faktori shqiptar ka pasur gjithmonë probleme kur është fërkuar Berlini dhe Washingtoni. Faktori slav ka pasur probleme kur është fërkuar Washingtoni dhe Moska. Me nisjen e procesit të Berlinit, gjermanët nisën një proces për të izoluar faktorin amerikan në Ballkan. Amerikanët u kundërpërgjigjen duke ndërtuar Ballkanin e hapur. Kësaj Ja thash i ndritit. Që ka rebelitet me styre apo jo? Kësaj ajo që ne kuptojmë është kjo. I vetmi aleat që ne kemi pasur në një shekull, i vetmi aleat, janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky është i vetmi aleat. Është aleati i vetëm i cili ka... Gjermanët, pavarësisht për interesat e tyre, ndikuan shumë që Kosova të bëjë e pavarur. Se ishin kundër serbëve, ti e di. Jo, kanë qenë dhe Gjermanët. Pse kush e prishi Jugosllavinë? Gjermani do të dënoj komandantët. Slavët i ka shkatruar Gjermanin e Europë, po ç'në si ka? Kjo është historike, apo kam gabim më ndrit? Gjermanët kanë ndjekur pas Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po pra, dhe ato po ndjekin më, nuk po themi gjë. Aleati... Po ndërkohë diku në Ballkan dhe zihen apo jo? Po pra, ajo që po them është kjo. Ballkani i hapur ishte proces amerikan, procesi Berlinit ishte proces berlinez. Tani që ti vën pikën. Në këtë mes, këtu ndodhi dhe çarja midis Kurtit dhe Ramës. Rama zgjodhi amerikanët, Kurti zgjodhi gjermanët. Dhe Kurti vazhdon akoma të ketë marrëdhënie shumë të mira me Berlinin apo jo? Këtu është çarja. Ne kemi zgjedhur amerikanët. Dhe fodullëku jonë për të shkuar totalisht me amerikanët, pa pasur një linjë shumë të fuqishme pro-evropiane, dhe ky është budallik në vetvete. Unë uroj që diplomati i ri Ferit Hoxha ta kuptoj këtë lloj gjëje. Evropianët, sado që mund të jenë pa dhëmë siç janë amerikanët, fajkojnë dhe shqiponja, në fund fare, ne dhe këto vendet e Ballkanit jo vetëm që i kafshojnë, po i bëjnë gjak nga i parit e fundit në qofse... Ledi o ma gjia të video në ati Gjermanit dhe Komision Parlamentare. Ke gjithu? E ke? Do të them unë se kur ta plasër, vetëm bëja gati. Në qofse ne do duam të tregohemi jo të zgjuar në të gjithë të situatë. Për ta thënë dhe për ta përfunduar pse janë zemruar Gjermanët me Ramsin e 4. Sepse janë ndarë punët. Shtetet e Bashkuara të Amerikës po të thonë ne me Ballkanin jemi thjesht një fuqi ushtarake, që po kemi një komandë aty, dhe nuk merremi më as politikisht, dhe nuk duam të merremi më as diplomatikisht, sepse nuk kemi as diplomat atje. Merreni, futeni në Bashkimin Evropian dhe është problemi juaj. Ne kemi problemet tona dhe çështjet tona me cilat ne duam të merremi. Dhe në këtë mes, në qofse në Ballkan, prandaj po e përsëris edhe një herë, në qofse në Ballkan të përsëritet një si Orbani, që është kokë në kokë me Vučićin, dhe po të trazojnë Maqedoninë e Veriut. Në qofse të përsëritet një si Lukashenko, që të bëhet Edi Rama nesër në qofse e le, Ballkani i thot adio apo ciao Bashkimit Evropian. Para kemi për të bërë, për të pasuruar mund të pasurohemi, por çështja është që Ballkani nga 18 milion banor do shkoj 15 për 5 vjet. Nga këto tensione që ka do ngjallen etnonacionalizmat. Jo unë jam i mirë, jo ti je i keq. Do ngjallen rreziqet fetare. Jo unë jam musliman, jo ti je katolik, jo ky është ateist. Të gjitha këto fillojnë dhe ngjallen në qofse liderat të këtill, të cilët në vetvete kanë vetëm një aparat, të mendojnë si sovjetik dhe të mendojnë se janë duke dhe të bëjnë sikur janë evropian. Një sekund, do vite ty, se jemi minutat e fundit. Sebi ishte i pari në grup, më thonë, që na nisi një dokument me premtimet e CDU-s, Mercit, para se të bëje kancelar vjet, ku thuaj, nuk ka zgjerim të BE-s para se zgjidhim hallet tona, ka thënë Merci këtë më dhe unë, kemë video. A nuk ka më shumë probleme tani se sa para se të bëje kancelar Merci, pse ka ndryshuar qëndrim Sebi, thot? Nuk e kuptova edhe një herë. Do më përsërit edhe një herë se nuk e kisha mend. Po pra, a nuk ka më shumë probleme tani? Si lidhet dokumenti me këtë që po bisedojmë? Ke dërguar ti një dokument pra në grup? Kam dërguar një dokument ku koalicioni i CDU-s me aleatin u bën mbi premisën që ne do zgjidhim problemet e brendshme të Evropës. Ka thënë Merci Troço, valla, nuk ka zgjerim. Ka thënë Troço jetë ka dar fjalim. Po pra, është vendimi një partie politike. Tani si lidhet kjo me bisedën tonë? Po pra, pyetja është, a nuk ka më shumë probleme tani se sa para se të bëjë kancelar Merci? Ne apo Gjermania? Ne mrova, ne jo Gjermania. Ç'le ka problem të Gjermanisë? A ne? Ne pra. Unë besoj se ne kemi lehtësisht të zgjidhshme. Unë besoj se ne kemi lehtësisht të zgjidhshme problematikat. Unë besoj. Është Sebastiani, nuk jam unë. Jo, qatë për qatë, po çuditë me Sebastianin ka, nga do njerë... Ose nga njerë... është çuditë madhe. Po...
Pse thot tani që do futet Shqipëria, thot Sebi? Pse thot do futet Shqipëria? Sepse thon gjermanët. Unë besoj se Shqipëria i ka lehtësisht të zgjidhshme problemet. Shqipëria nuk ka probleme strukturore. Atëherë Ramsi është në drejtën e vet që të bëjë ndryshime në kodin penal, ta kthej spakun në kështu fizharmoni qytetit, çfarë the? Pikërisht se mund ta kontrollosh për të mos i bërë këto lloj gjërash, sepse nuk ka pushtet, akoma kapjen e shtetit si Vučići, janë probleme lehtësisht të zgjidhshme. A në këtë kuptim thua ti? Po, janë lehtë. Ne nuk kemi probleme strukturore ekonomike. Stabiliteti monetar është i mirë, stabiliteti financiar është i mirë. Ne nuk kemi probleme strukturore me krimin e organizuar që të kemi mafjeta. Nëse më ky është debat tjetër që do vuremi ditë me indritin me erin. Jo, unë do flasim, a ka interes Ramsi të futet Shqipëria në Europë? Për mendimin tim nuk ka. Jo, asnjë nuk ka. Unë mendoj që nuk ka dhe nuk... Rrethi oligarkik. Unë dhe jam kundër që të hyjmë atë njerë. Rrethi oligarkik dhe politikanët nuk kanë interes të fusin Shqipërinë. E pana se nuk e meritojmë, s'kemi mbyllur akoma kanalet e zeza, më thanë sot Çani e ke prish pagojnë, sot se përmendet sa fjalë, urojnë ndjes të gjithëve. Her pasaj nuk e disha më kapi, urojnë ndjes njeri jam dhe unë, ka përdorur disa fjalë pak të... Ka probleme nga lagje e Çanit. Të rënda sot, po jo mos e kam personale unë këtë. E kam me dëshmit i njerëzve më që na vdiqen o burr. Qa mesazhe, qa s'mëçojnë, më çon dhe foto, por po s'duhet i nxjerr se janë të merr. Man o burr. Megjithatë, Sebi, jo më jam dakord me ty. Tani, para se t'i jap fjalën Indritit, ta mbyllim se vajte ora 1 dhe pa 2 minuta. Henri, është rivalitet, je dakord shkurt fare me dy fjalë. Je dakord me këtë që u thanë studio, ka rivalitet midis gjermanëve dhe amerikanëve për këtë zonë, për këtë rajon? Sigurisht që ka rivalitet, ka dhe sipas teje, gjithmonë dhe gjithmonë do ketë. Çdo ndodhi pas 10 vjetësh, kush e fiton këtë rivalitet? Por Sebastiani ka drejt kur thotë që edhe ato fushët e interesit janë të ndara, pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës përveç se ata kanë mbrojtjen interes të drejtë për drejtë ekonomi, kanë më tepër interes në lidhje me sigurinë dhe infrastrukturën kritike të sigurisë në vetvete. Por kohët e fundit me presidentin e ri dhe me administratën e re, interesat e tyre në lidhje me aspektin e zgjerimit ekonomik janë të shtuara. Pra, ne kemi edhe një ndër premtimet kryesore të presidentit kanë qenë që do shtohen investimet e huaja edhe në hemisferat e tjera, pavarësisht se interesi kryesor është në hemisferën perëndimore, pra në ato brenda kufirit ai ka sjell familjen Bashkuara të Amerikës. Kush? Unë e kam bërë publike këtë gjë që Bjondi atyre. Projekti i Sazanit në aspektin, në mënyrën dhe si e shikoj unë, nuk realizohet kur. Pra është thjesht një... Jo, vajza vazhdon dhe vjen Zvërnet. Zvërnet ishte i bukur, mëse Sazani ishte... Dakord, po nuk është në lidhje vetëm me aspektin e investimeve personalit të një familje, qoftë edhe të familje. Amerikana jo më duket, apo? Se do thoni dhe për këtë një ditë që, si që thoni për tigrat e jurit. Nuk ka lidhje. A ishte investim, në fakt ti e di se kush do ndërtoj atje. Tigrat janë të regjistruar në Delaware. Dhe nuk ka lidhje me kompaninë Accelerator Energy që të regjistruar në Texas. Do i kesh ekskluzive Arjan Çani. Po janë paratë e këtyre më burë. Kontratën ekskluzive këtu, jo, paratë e këtyre. Unë themi çfarë duam, po. Por e përmendi dhe ky Ben Ahmeta një herë, më duket te Peka e përmendi këtë në portin e Durrësit aty ku do ketë një fabrikë të madhe. Ndoshta mos janë zënë për këtë gjermanët, për Lidlin. Pse përmendi një herë ky Ben Ahmeta? Gjermanët, më fal, e kam pyetje realisht. Gjermanët kanë patur në portin e vjetër aktualin të Durrësit, kanë patur atë të terminal. Të hekurave, jo, kanë pasur ata terminal. Kanë pas dhe koncesiona të Gjermanët shket vetëm hekur kanë gjithë jetën në burgjerrajin hekur. Jo, është, e ke parasysh kur shkon në port është një pirg i madh me hekra. Po normal. E kanë gjermanët atë me koncesion, mbaroni. Bëhet fjalë për kalatën lindore të portit Durrës, aty ku ka filluar ndërtimi i këtyre kullave. Pra kalata lindore ka qenë për përpunimin e mineraleve. Po pra, bravo. Problem tjetër që pas kanë më thanë mua që edhe te këto përqindjet te kjo KFV-ja e famshme, te këto 7-8 vitet e fundit kanë rënë interesat, domethënë, po merr më pak edhe... Po nuk është thjesht çështje përqendruar te parat, se unë unë analizën e SBA Gjermani në raport me Ballkanin dhe me këtë që thotë Sebi, nuk i heq asnjë presë se e kam parë në Hag, në gjyq. Shife si e shef. Gjermani gjyqtar, Seb më fal, gjyqtari gjerman, ju betohem. Është gjerman gjyqtari atje? Njëri nga, kryetari është amerikan. Po. Komplet. Zviceriani komplet neutral, nuk dalloje. Or Zvicerane, po. Gjermani, vlla, kur fliste Thaçi apo avokat, çfarë bënte? Një ngërdheshje, një qesharakzim, të betohem. Po si ka mundsi? Nuk dhe pyetjet kur ja bënte, ishte pyetje me përgjigje brenda. Pra thoshte, po më thua që
ti nuk ke luftuar, pra, nuk ke luftuar për pushtetin, po për lirinë e Kosovës dhe në Po, qeshtë. ai nuk personifikon gjithë Gjermanët. Tani, çështja... Gjithë Gjermanë, është politika Gjermane dhe Angela që ishte të zyra e medjas, interesi i shefës zyrës medjas gjykatës në ditë ishte, se po bëhet protesta në Kosovë. A do ketë shumë njerëz? A mund të ketë dhunë? Nuk i personifikon të gjithë Gjermanët një gjyqtar. Rory Stewart, një politikan shumë i mirë britanik, shkruan një gjë shumë... Ne nuk na duhet përfaqësimi i Gjermanisë, ne na duhen interesat ekonomike të aktorëve më bush, na plasin ne, plasin për Gjermanët përballë amerikanëve. Kur flasim për Gjermanët në Ballkan janë gjë tjetër. Gjermanët përballë amerikanëve janë lepepeqe. Gjermanët në Ballkan... Çdo më thoshe se jemi në fund se do e lë. Gjermanët në Ballkan vetëm për Edi Ramën dhe shokët e Edi Ramës janë super të korruptuar etj. Tani, Rory Stewart është një politikan shumë i mirë britanik. Shive sa interesante që e ka tezën. Humanist në mu për atë. Po. Është një propozim, thot, shumë interesant, i cili mundet që të hedh udhën për një korniz, sa i përket Ukrainës dhe Moldavis, janë shumë të rëndësishme, për çfarë jemi duke folur, për të krijuar themelet për një bashkëpunim ekonomik dhe arkitektur të re, strategjike mbrojtjeje në Bashkimin Evropian. Pra e ka përsa i përket kësaj që ka... Ç'është Rory që e thotë? Rory Stewart është një politikan shumë i rëndësishëm britanik. A, është britanik? Po, është britanik, është british. Pra ky po e sheh pak më gjerë. Pra po shkon në një arkitektur shumë të gjerë. Ky mirë, po ky ç'a roli ka dhe ç'a ka në dorë ky Rory tani? Rory Stewart ka një podcast. Ka podcast. Rory Stewart ka qenë Lib Dems, është një nga personazhet më të rëndësishëm. Jam dakord me ty, mo. Ka një podcast me Alistair Campbellin që Edi Rama e mbante në zyrë për vite me radhë, që e mësoi se si të flas publikisht. Dhe ishte profesori i fugës sa i përket komunikimit publik, podcastin që ka. Dhe titullohet The Rest is Politics, është një nga podcastet më të bukura për politikë. Vazhdon akoma? Po. Rory Stewart, për nga ka qenë kandidat, mos gabojmë, për konservatorët. Po. Është një politikan karriere në Britaninë e Madhe, është shumë karizmatik, është shumë interesant. Qa konservator apo nga këta? Po. Konservator. Është shumë interesant. Dhe Rory Stewart e thash këtë logjeje, sepse Rory Stewart e sheh më gjërë. Ne e shohim te lagja jonë dhe e kuptojmë se çfarë kërkon Rame Vučićin. Ky e sheh më gjërë, pra duhet të jap një diapazon më interesant. Rory Stewart thot, po flasim për një epokë të re në marrëdhëniet ndërkombëtare. Rendi ndërkombëtar ka ndryshuar, ne jemi duke parë ndryshimin e rendit ndërkombëtar. Po pra, dhe tani, pra hajde rajon tani. Dakor, pa këtë e thot, nuk e thot vetëm ai. Një lajm tjetër i fundit, shumë analistë tani në Twitter po thonë që mund të presim nga moment i moment goditjen e Iranit. Mos. Atë janë duke shkruar. E pra, do ikim, pritani, atëherë do mbyllim me një herë. Taksinat do rinde disa minuta po. E ikim te Luleshtrydhja, plak. Siç është Luleshtrydhja, Luleshtrydhja është të veprojnë. Le të kemi një pauzë pas Luleshtrydhjes? Jo, nuk kemi pauzë. Okej, ikim te Luleshtrydhja dhe kthehemi. Por gjithë ju që sapo keni bërë beben e vogël dhe që jeni bërë prindër të rinj, jeni prindër të rinj, urgjent do shkoni te Qileku. Edhe ju që se keni bebe, po që keni pak më të rritur, nuk ka rëndësi, dhe në moshën 10-15 vjeç, te Qileku do mbaroni punë sepse janë mobiljet të certifikuara nga TUV. Zemra e vetë se ç'është TUV. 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 Me zemra e vetë ç'është TUV. Do të jetë standard europian i lartë. Sepse mobiljet zonja zotërin, po mos janë certifikuara, lëshojnë helme. Kështu që mos elmoni kalamajt dhe të fusi çdo lloj mobili në shtëpi nga çdo lloj mobilieri që ju vjen që ju del përballë. Do shkoni vetëm te Qileku. Dakor, në mbi 100 shtete Qileku. Çmimet përpara deri në fund të muajit përfitoni deri në 30-40% ulje çmimesh. Luleshtrydhja është logo e Qilekut. Ndërkohë e gjeni Qilekun, i keni nga të gjitha llojet, gjithçka ka të bëjë me dhomën e gjumit kalamajve. E gjeni ose përballë kompleks Deli Orgji, ose tek qendra tregtare Prestishon në autostradë, kilometri 12, ose qilek.al në web dhe në Instagram, Qilek Albania. Qilek je i papar, bravo. Pra, tani Ledi na thot, po ndërkohë, në momentin që ndodh ajo, ne sigurisht do ta dim. Pse? Lodhe plak. Lodhe? Mirë. Nuk ndodh bombardimi sot po ti. Është e sigurt. Po Ledi, po ku i shikon ti këtë molla tani se
Qëse ne mbarojmë emisionin, ne ikim dhe pas 10 minutash, apo ne i tha Sebi. Sebi, ku i shikon ti këto, vlla? Ka një postim sekretarit shtetit pak qaste më parë. Pra. Don Henry. Dhe ka dezignuar Iranin si shtet që sponsorizon Wrongful detention. po, Kjo s'është, kjo zotot azije që të fillojnë tani. kjo është hapi parë. Jo, postimet të gjitha që po shohun në Twitter, që janë personazhe me interesante që i ndjek faktikisht, gjithë thonë që jemi në prag, që mund të ketë një goditje, gjithë janë prag. Huckabee sot i ka çuar email personal të gjithë stafit që mund të largohet. Në Kinë kemi pasur largimin e iranianëve, anijet kineze janë afruar, janë dislokuar të gjitha forcat amerikane, në bazat në Izrael kemi F-22 dhe F-35 në mos gabohem, kemi dislokimin, është situata aktualisht shumë e ngarkuar. Pritani, që se vendosim ta bëjmë, është konsensus ky, do të plasim kyllin në ekran. Po se plasim do se kemi lajmin fundit. Ne kam llogaritur që do plasi. Nuk e plasim. E para, e dyta, të gjitha këto dakord, por mos haro, sipas Polymarket, Sa është aktualisht? është vetëm 5% shanse që të goditet sot Irani. Atëherë unë i besoj Polymarketit. I beson Polymarketit, po. Tani këtë që se Polymarketit në gënjen, ikim ne dhe fillon edhe pas 10 minutash, po. Polymarketit di për çfarë arsye, se është shumë interesante. Polymarket çfarë është për ta që nuk e din? Polymarketi është një nga platformat më interesante për të vënë bazë për gjithçka të mundshme. Nuk ka gabuar asnjëherë. Jo se deri ka tani. bon, po e kam të kjo. Kur kumulon është perceptimi kolektiv, nuk ka bo kur. në dakor. këtë e kam, sepse aty është në kohë reale dhe duhet parë shuma që janë duke vënë. Për shembull, ka basti që shkojnë 30 apo 40 milion dollar, 50 apo 150. Dhe ajo që pëlqen mua është që nëse je strateg geopolitik, që mendon geopolitikisht dhe arrin të parashikosh ngjarjen, në Polymarket mund të fitosh. Në këtë kuptim, nëse sasia e personave në SBA apo në përbot mendojnë se vetëm 5% do goditet sot, logjika që unë përdor është që dija kolektive, intuita kolektive në 99.9% rasteve është sakt. 450, Ledjo, 450 milion dollar janë tani të basi për Iranin në këto momente. Sa? 450 milion dollar. Janë në Polymarket. Dakor, 450 milion dollar. Pra, e kupton për çfarë po flasim, vetëm 5% mendojnë se do goditet. Amerikanët... Pra, ky 5% që korespondon me këtë shifër, 450 milion dollar. Jo, është totali. Si që do plasi sot? Që do plasi, po nuk thon kohën. 73% duhet jetë diku nga deri në fund marsit, besoj. Neza Sebi, nuk ja vlen që ne të rim kotu të mëllollon. Jo, dakor, po e thash... Unë do ta mbyll një herë me një video, para se flasin driti, do ta mbyll me një video, që Ledjo më thotë që e kam, por nuk e di e ka apo jo. Me që jemi të Gjermanët. A Ledjo, e kemi? The floor. First is Michael Gahler. Thank you very much. I also had the pleasure to participate in this trip last week. And while I thank colleague Schneider and also my EPP shadow for what they said, and I can almost everything agree what was said. I think this visit, the Albanian part, gave a good insight. I mean, the Prime Minister for the dinner where he invited us was in excellent shape and form, and it was very entertaining, but that shouldn't so to say, distract us from looking on things as they are. And with regard to the chapters that have been opened and have been closed, as it was rightly said, I put it in the English way, the proof of the pudding is in the eating, meaning what is implemented really on the ground, that counts. And my impression is, and that goes more beyond the context that we had with the ruling party and the opposition. Apart from that, for me, the insights that we got from the civil society organizations, that was really the important thing, and that revealed really that there are many existing structures that cannot simply enter the EU and continue as they did, as they have been doing. There are corrupt structures, there is organized crime ongoing, and it reaches the highest circles. And I think that is the point where the Baluko case is so obvious, where we see that although the Constitutional Court said that SPAC can act as they did,
then the ruling party refused to lift the immunity. I think that shows what their attitude is when it comes to revelations in this regard, and I think that that must affect our attitude. We must insist that the rule of law applies to everyone, and that the structures that are existing, that they are crushed prior to any accession. I don't want these structures to be inside the EU. Thank you. Indrit, shumë i egër ky eurodeputeti. Po këta janë të informuar, siç thatë, janë dhe të egër. Këta kanë vetëm një problem për Ballet Edi Ramës, që nëse një strukturë e huaj si Bashkimi Evropian dhe Gjermania duan të godasin një kryeministër, dhe ta dobësojnë apo dhe ta rrëzojnë nga pushteti, munden ta bëjnë vetëm nëpërmjet faktorit të brendshëm politik, se nuk kanë mënyrë tjetër. Pra ai rasti Maduros është unikal, nuk përsëritet. Qartë. Mund ta godasin vetëm nëpërmjet opozitarizmit të vendit. Çështja këtu është që opozitarizmi është bërë i palevërdisshëm për gjermanët dhe për amerikanët, pra është dobësuar aq shumë si mjet, saqë këta edhe po të mundohen ta përdorin për të dobësuar dhe rrëzuar Edi Ramën, nuk munden ta përdorin, sepse amerikanët e kanë njollosur siç e kanë njollosur me dam, gjermanët e mbështesin një farë mënyre, por prap forca politike në terren dhe vota në terren është tek 500.000 vota, kur këtu duhen 800.000 vota për të marrë pushtetin, dhe këtu Edi Rama e ka avantazhin kryesor. Dhe nëse partitë kryesore të opozitës duan të rrëzojnë vërtet Edi Ramën dhe duan të bëhen të vlefshëm edhe për shqiptarët, por edhe për strukturat në fjalë, pra dhe për gjermanët, duhet të gjejnë një rrugë. Cila është? Një rrugë të pa u bërë klishe të reformimit, por një rrugë të funizimit me personalitetet të reja të partive të tyre, që njerëzit të mos urrejnë një lloj Edi Ramën dhe të jetë ajo lufta midis të keqit dhe budallëve. Pra Edi Ramën ta urrejnë se thonë është i keqi, ndërsa për pjesën tjetër ti konsiderojnë budallë dhe qesharak, pra personat kryesor që marrin hapësirën dhe rolin në pjesën e opozitës. Pra këta po duan vërtet ta rrëzojnë Edi Ramën, duhet të marrin njerëz dhe të përfshin njerëz dhe të zgjerojnë gamën e interesave që përfaqësojnë si brenda Shqipërisë, si në marrëdhënie me të tjerët. Për sa kohë që këta nuk e bëjnë këtë, Edi Rama do të ketë mundësi të zhvillojë luftë politike edhe me këta të Parlamentit Evropian, duke u bërë kashillek dhe këtyre. Sepse këta i thonë kështu. Basha ka pas marrëdhënie shumë të forta me Kalister. Edhe jam serioz me këtë gjë. Basha s'ka pasur marrëdhënie me atë, se Basha refuzoi ofertën e tij në Çadër. Pas dhe ka mik Bashat. Nuk është çështje miqësie, miqësia shikohet te kakti. Ofertën e Mekalisterit nuk kam miq aty. Ofertën e Mekalisterit Basha e pati refuzuar dhe erdhi Rajnojtia atëherë që e detyroi me zor. Oferta e parë me Mekalisterit ishte Basha nuk e pranoi. Tani nëse duan të bëhen të vlefshëm për shqiptarët dhe për ata të tjerët, duhet të zgjerojnë gamën e interesave. Nëse i kanë interesat vetëm në borrin e Partisë Demokratike dhe në lokalet për rreth, ta mbajnë, por do të jenë shkaktarët e mbajtjes së Edi Ramës pushtet dhe aleatët e tij në këtë luftën me popullin shqiptar në radhë parë dhe me këta eurodeputetën në radhë dytë. Eri mbyll ti. Me që referua PD-s dhe ti aktualisht je shefi marrëdhënie me jashtë. Pjesërisht bi dakord me Indritin, ne diskutojmë edhe me një. Kemi vetëm 60 sekonda kohë. Pra, reformimi i opozitës në vetvete është detyrë kombëtare për të mirën e Shqipërisë dhe shqiptarëve, por sigurisht ne nuk do të harrojmë faktin e strukturës që është krijuar, kjo lloj arkitekture pushteti që ka krijuar Edi Rama, se kemi edhe vende si puna e Serbisë apo dhe vende të tjera të cilat ku opozitarizmi nuk ekziston fare, zhdukur për shkak të strukturës ku përfshihet krimi organizuar, pastrimi paras, oligarkia dhe të gjitha këta të cilët e bëjnë dhe të vështirë dhe pothuajse të pamundur opozitarizmin në vend. Por Indriti sigurisht që ka drejtë që opozita ka detyrë kombëtare reformimin dhe të krijojë një alternativë që të jetë të sillet atë rotacionin, jo thjesht rotacionin në vetvete, po ndryshimin që është i nevojshëm në Shqipëri. Qartë. Miq, ora është 11:23, 16 minuta. Kështu mbaron ky emision për sonte,